koordinon agjendën legislative në emër të kryeministrit. Një fije integritet, ai praktikisht ka dhënë dorëheqje. Në një etapë të rrugës për zgjedhje të parakoshës, si dhe që e në bo me atë person, nuk janë me një zyrtar të thjesht ose të një qytetari privat. Janë të shefes së grupit parlamentar të mazhorancës në kuvend. Dhe nuk ka se si të interpretohet ndryshe, sepse zonja Kusari Lila, si shefe e grupit parlamentar të mazhorancës, vepron dhe koordinon agjendën legislative në emër të kryeministrit. Pra, ajo atë bisedë nuk ka asë një logik tjetër ta ketë bërë pa dijenin para prakët të kryeministrit dhe pa e informuar pas bisedës kryeministrit. Nuk ka si të kuptohet të ndryshe. Por duke pa mënyrë se si i kanë menaxhu këta njerëz proceset, nuk pretë reagim tjetër për këtyre njerëzve. Nëse kryeministri ka një fije integriteti dhe beson që mundimet këto përgjimet janë të montuara, duhet të angazhoj prokurorin, të kërkojnë nga prokuroria që të angazhohet për të ndjek personat që po i montojnë këto. Ndryshe mbesin fjalë për publikun pasni mbulesë në momentin që kryeministri para 2 muajve gati ka dalë publikisht edhe ka thënë që është i gatshëm që të shpërndahet kuvendi dhe të shkon vendi në zgjedhje, ai praktikisht ka dhënë dorëheqje. Pra ai është dorëzuar në një farë mënyre, nuk është në gjendje që të çojë mandatin e tij deri në fund. Tash një person në politik që ka integritet politik për fjallin e edhe në kashi publikut, do të ujtë jetë dorëheqje dhe ta pranon të përgjithsin për dështimin në proceset kapitalin për cilat përshkon vendi. Pra, vërteta kësë është që kryeministri efektivisht ka dhënë dorëheqje. Ai duhet ta materializoj këtë përmes aktit të dorëheqjes në mënyrë të hapet rruga për zgjedhje të parakoshme. Ndryshe, ne në vjeshtë vetëm futemi në afatet të rregullta kohore për zgjedhje.